Ka patur thirrje të herpasjeshme nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve dhe nga faktorë ndërkombëtar, po dhe nga faktorë të tjerë politikë të cilët kanë përgjegjësinë për të kuptuar rëndësinë e këtij procesi, për të thënë ndal fenomenit të shigjerjes së votës. Unë nuk e di me siguri, sepse nuk I kemi mjetet e mundësit për ta verifikuar se sa dhe si në masë edhe në cilësi negative kjo problematik qëndron, por ajo që vlen të thuhet është që si ai që e shep votën, por edhe ai që blen votën, është në pozitën që nesër, pas nesër, nëse kjo do të verifikohet dhe do të provohet, do të ketë penalitete dhe sankcione shumë të rënda. Shpresoj që kjo të dëgjohet, se më shumë se ka që KQZ nuk ka se çfarë të bëjë në lidhje me këtë problematik, por më lejoni të them që shpesh herë ka një lloj amplifikimi dhe një lloj tendence për t'i amplifikuar fenomenet që edhe pse ekzistojnë, nuk janë atë masë të cilat mund të vënë në rrezik integritetin e procesit zgjedhor. Natyrshëm që kjo nuk e justifikon, qoftë edhe në një masë shumë të vogël, këtë fenomen. Dhe dua të sjell një gjë tjetër në vëmendje që në ditën e votimit asnjë votues nuk duhet të paraqitet me telefon celular në qendrën e votimit. Nuk do të lejohet që votuesi të ketë telefonin celular në qendrën e votimit. Kushdo që shfaqet në qendrën e votimit me telefon celular do të konsiderohet si tentativë për të fotografuar votën. Ndaj të marrin të gjitha masat, ta zgjidhin si mund të ta zgjidhin, dhe nuk mendoj që është kaq e vështirë për ta zgjidhur, që në qendrën e votimit të mos paraqiten me telefon celular votuesit. Kjo është një masë parandaluese në kuadër të luftës dhe përpjekjeve që të gjithë po bëjmë për të frenuar shigjerjen e votës.